Sa ke ble? Shku që ka marrë. Edhe këto. Përshëndetje! Mirë se keni ardhur në një video të re, këtu në kanalin tim. Unë tani do bëhem gati për punë dhe thash t'ju tregoja veshjen e sotme. Në fakt të ditë nuk është se kam pas për të bërë në një gjë të veçantë, mendova se ishte vetëm janari, po vazhdon edhe shkurti. Tani ja hedhim fajin kohës që është vetëm me shi, por pavarësisht se është koha me shi, unë sot jam në mood për të veshur bukur. Këto bijamat e reja që do me thënë nuk është se i kam veshur, por një herë të veshur u bë jaka pis me krem puder dhe do t'i hedh në kosh që jo në kosh plerësh do me thënë për t'i larë. Edhe kështu tani do vishemi së bashku. Do bëj një kombinim me çizmet, po unë çizmet nuk i mbaj, do me thënë nuk para mbaj këpucë këtu, mbaj vetëm ato që i vesh rrallë, sepse në rast se i vesh duhet t'i pastroj që t'i fus në garderop, sepse futen mikrobe, nuk e kam shumë problem, më mirë i le poshtë këpucët, aty ku e kam vendin, kështu që vishemi. Fillimisht do vesh të xhinset Levi's, që ju a kam treguar kur i bleva. Mendoj t'i kombinojmë një bluzë të zezë të thjeshtë dhe nuk e di se sa do shkonin me çizmet Hunters, ta shohim. Unë gjithsesi do e provoj. Kam vënë re që kur lash ilaçet e tiroides jam dobësuar shumë. Por, mua më shkon, gjithsesi, më kanë dalë epsat, më në pah, por s'ka problem. Ky TikToku që u hap tani, na hapi punë, se ngela në TikTok, mendoja se rria shumë në telefon, por jo, nuk rri fare në krahasim me tani që u hap TikToku, nuk rria fare do me thënë. Tani, unë mendoj që si për kësaj bluzës të bardhë të vesh këtë nga Zara. Nuk e di sa mirë mund të ngjaj, por do e provojmë. Se kur krijon një ide në kokë, nuk është njësoj si kur e provon. Më pëlqen shumë detajet e kopsave të kësaj bluzës. Po, një gjë tjetër që më pëlqen është që mund ta lë hapur kështu. Apo jo, nuk ngjan mirë. Në këtë rast nuk ngjaka mirë. Do e mbyllim. Ideja është që kjo bluza e bardhë do dali çik sipër. Por nuk po më del. Nuk më pëlqen si rika. Apo mirë është. U bë me krem? Nuk shoh gjë. Ajt më mirë, një veshje e thjeshtë për punë. Edhe çizmet, mendoj që është hera e parë që do vesh xhinse me çizme. Të shohim si do duken këto. Se me streçe shkojnë goxha, po tani ka dalë moda që i fut çizmet, ato xhinset në çizme. Ta shohim tani si do dalin. Sa fjongo. Sa bukur doli. Po e heqim mishin, s'ka problem. Super. Sot është ditë e diel dhe siç e shikoni, flokët kanë marrë bukur. Këto kaçurela thjesht varet si marrin.
Edhe të njëjtat produkte, ditë të ndryshme marrin modele të ndryshme. Shikoje, tani më kanë marrë si sosta. Nejse. Kjo është veshja që tallej mami me mua bashkë me nënën. Edhe sot është ditë e diel, thjesht do dal për një kafe, por nuk e di pse isha në mood për të veshur bukur. Edhe pas kafes do ikim për dark tek Moza përsëri. Do me thonë kemi prap një dark kështu familjare. Dhe kaq. Kjo është e diela ime. Do mundohem t'ju marr me vete. Nuk isha qenë ndonjëherë tek kafja Hana, Corner Cafe, por nuk më pëlqeu as mua as Giulios, si rrallë herë, sepse kishte bish plumsa Giulio. Tani po gjejmë një kafe kështu thjesht se nuk ishte për ne ajo. Ky kostum janë i ties, ky i portokallia. I love it. Përshëndetje nga dita tjetër. Kjo është veshja që kam sajuar për sot. Do dalim pak. Këto pantallonat që vesha atë ditë dhe nuk i kombinova. Tani le të veshim çizmet. Ja ku i kam. Këto çizmet i japin shumë sy outfitit. Pantallonat në fakt janë si bermuda. I kam pas marrë set te Zara. Okej. Ja. Ky është dhe luku për sot. Ja ku jemi me Rosalin do pim kafe. Jemi tek ETC-ja me Rozin, sepse do shkojmë tek Glamour Home. Këte jo, më duket apo jo, sa budale mund t'jenë. Unë dhe gafat e mia. Sa bukur, për këtë kam ardhur, për Glamour Home. Sa bukur. Kjo pema njerë.
Do e bëj dhe unë një foto kështu roz. Mund të kem unë foto plot si kjo. Po më pëlqen shumë. Një, dy. Ja dhe Rosalinda. Tani ti tregojmë pak se qa kemi marrë të Konadi, se do shpërndajemi në për shtëpia dhe kemi marrë këtë bagetën, është ngrohtë kjo era. O zotim. Nuk e di domethënë. Tjetër, nxirë Rosalinda, ka marrë vanish Rosalinda. Një gjallë për shambë, po që si kam, Po, pa hapur. kemi marrë këto se i përdorim. Unë i ha me gjatë me reçelë mëngjes. Tjetër, kuli rapidin. Kemi marrë të dyja si këto biskotat. Po të zë gjë kemi marrë. Po, njësoj. Fiksimet tona. Kjo është çokolada ime preferuar, nuk e dija që kishte te Konadi, e kam marrë një herë në Vjenë edhe ishte super. Miell sepse do bëjmë biskota për Dolci dhe biskoti. E këto pjatë që janë hapur s'po një. Na janë hapur ato gjalpat. Kemi marrë fruta, sepse do bëjmë atë Valentine's Night. Do e shihni se për çfarë do i përdorim, shumë shpejt. Tjetër. Ka marrë unë. Kemi marrë një tavë të vogël, e ka marrë Rozi domethënë, për të bërë ndoshta tava me karkalet spana, që bëjmë ne. Ky është reçel lule shtrydhe, sepse do bëjmë biskota me reçel lule shtrydhe. Yummy. Dhe Cola Zero. Këto kolat italiane janë shumë të mira, më pëlqejnë shumë. Dhe Kaq. Kjo ishte blerja tek Konadi. Tani do ikim, se unë do shkoj te makina ime, Rozi do iki për shtëpi. Edhe unë për shtëpi domethënë. Mos rri me telefon, moj. Ja dhe të shtëpia po na pran një mace. Që ka zënë aty. Të kap në video. Gëzuar. Mirë mëngjesi, shqyqyr na ka dal pakës dielli. Inshallah vazhdon kështu, se më duket se ka dhënë prap me shi. Unë do iki me Belën tek të përdorurat, mos çar buza, nuk e di pse, me çfarë se kam lyer. Do ikim te të përdorurat edhe të shohim nëse do kemi fat të gjejmë ndonjë gjë. Bela, gjete gjë? Ja. Unë kam marrë një dy gjëra, po se di, ti shoh. Kjo djegja që ka ndodhur sa gjëna. Uami Eva, sa shumë do e festoke shumë Valentinin. Me gjone seksi. I ke vesh zemrat që përpara. Po, kam gjithë sa gjëra, më pëlqejnë shumë. Gjithë këtë kartonit. Sa u hap dengu. Hajdeni, çaj janë këto budalli qetë kështu. Gjëra silk. Sa ke bler? Do ja u tregoj në shtëpi çka ka marrë. Po edhe këto qeset këtu. Po. Të gjitha edhe të tuat do ja tregoj. Përshëndetje, erdha në shtëpi. Jam shumë e lumtur sepse kam gjetur gjëra më në fund tek të përdorurat. Do ja u tregoj tani. Shikoni sa e bukur është ky outfiti sotëm, se si ja u tregova. Me jeanse dhe me këtë bluzën me zemra, fiks për Shën Valentinin. Tani, fillimisht do ju tregoj këto të rijat. Kemi marrë, janë njësoj të treja, rroba gjumi për Shën Valentin, sepse do bëjmë një Valentine's Night me gocat, unë, Rozi dhe Bela. Do vinte dhe Angela, po nuk kishte mundësi që të vinte. Më shqarë buza keq fare, me që se kam byer. Kemi marrë 3 palë si këto. Do të veshim atë natë.
Tani do të tregoj çfarë mora të përdorat, sa ato ishin të reja. Vazhdojmë. Ka marrë xhaketa. Më dolën para syve, nuk kisha një xhaketë të kësaj ngjyre në fakt. Dhe më pëlqeu që ishte e gjerë, masa L, dhe un kam xhinse kështu të errta, më pëlqeu goxha. Domethënë, kam dhe xhaketë kështu të zvardur siç kam këto xhinset poshtë, por kam kjo ka dalë shumë në modë kjo ngjyra. Sa e bukur. Shikoni? Kam pak bezdi që po i provoj kështu të palara. Por për t'ju treguar juve, fusim direkt në lavatriçe. Tani, gjithmonë do jenë në mod, mendoj, këto xhaketat me vija. Edhe këtë e kam marrë po masa L, sepse i dua shumë gjërat oversize. Se që ka një Jacqueline de Jong, only.com. E paska kjo firma. Por ka dhe vata, si që shikoni. Por më shumë doja diçka të zezë, edhe këto vijat i adhuroj me pantallona të zeza. Nuk e di si do ta kombinoj. Por më pëlqeka, se tani nuk ngjajnë gjë kështu siç janë veshur. Është shumë e bukur. Iku kjo. Gjeta rastësisht një palë Bermuda American Outfitters 36, fix masa ime. Domethënë nuk janë fix apo Bermuda, nuk e di, nuk mund t'i quaj Bermuda. Shikoni, janë pak më të shkurtra se Bermudat që bleva tek Zara, por me çizme të gjata, janë në yll. Po, pantallon janë, po duket kështu si fund në një herë. Po ngjyra është shumë e bukur, edhe materiali më pëlqen shumë. Duket që është gjë cilësore. Mendoj që e kombinuar bukur del yll. Kjo. Gjeta një bluzë të Zarës në këtë ngjyrën burgundy. Dhe ka këtë pjesën e pellushit këtu, më pëlqeu goxha. Në fillim më duk si kot, por jo, shikoni, edhe materiali duket i mirë, goxha e re. Të shohim si do e kombinoj dhe këtë. Shumë e bukur. Tani, çfarë gjeta tjetër? Ju e dini që ka dalë shumë në mod kjo si quhet në shqip, lace në anglisht, në shqip më duket tantellat, këto tantellat kështu, këto gjërat e rrjetës. Kanë dalë shumë në mod, edhe kjo për të dalë darkave me zipo press që ta kombinoj bukur me ndonjë xhaket, me ndonjë veshje, nuk e di pse po ka filluar më pëlqen të vishem all black, po që do shohim se si do e kombinojmë ndonjë ditë këtë. Gjë tjetër e bukur ishte kjo gjëja silk jo, nuk e dija është Intimissimit, se s'pas ka etiketën. Kështu gjermane qenka. E vesh kur zgjosh nga gjumi ose ka dhe këtë detajin e zemrës. Nuk e di, por më pëlqeu shumë dhe unë e bëra si set. Ku i kam ato që e bëra si set? Me këto pantallonat, po prap kështu si saten, shumë të bukura, me këtë detajn këtu, shumë të bukura. Mund të mërim pak të gjëra tani që e mendoj, po do e shohim. Dhe me këtë kanatieren. Shikoni me fjongo sa e bukur që është. Kjo ishte e Intimis, jo, Tezenis, ishte e Tezenis. Dhe një gjë tjetër që kjo ishte e Intimissimit, se nga trova. Këtë e kam marrë për ta veshur me bluza sipër, sepse vjen e gjatë.
Ja. Edhe del kjo detaj poshtë. Më pëlqen shumë. Shikoni? Shumë e bukur. Kam bërë goditje me këto që kam blerë kësaj radhe. Këto ishin gjërat që bleva. Okej, më pëlqen shumë. Tani unë gjithmonë i laj. Bleva dhe një palgeta, kështu të reja. Janë kështu si rjetë. Tani, to i fus në aqë për rroba me ngjyrë, mendoj se i disinfekton mirë, përveç detergjentave tjerë. I laj mirë, edhe pastaj t'i veshim. Këto ishin blerjet e sotme.